bash, edhe Adame ndonë të ishtë të bëshaka. Nuk e besoj shenë që unë kisha me afut në një akshu. E ka një densi edhe aty dhe si përqenë shumë. Për shumë desa, tunga. Po. Nimja. Hajda. Vlezër punojnë atje në Greqi. Në Sina. Jënë të veqe. Profesor, më falë që pojë ndërhy. A mund të di për që po flisni, si jam shumë kurioze. Jo, ja të regu ba fotot. Që ti të regaj? Se tha po përëngjohen me djallin, thash që ti të regaj thash fotografi që shumë doku në si fëmi. Qëto jam dikon 5 vjetë ose 6, në të di sigur, jam Gjermani. Edhe qëto që qëto, ishtu jam e bisikën, këto pak marë. Gjushe vë të bleket vë të shikletën. Qëra tonë? Sa e përkushtume? Që kjo është, të me thonë, dikon 4 muja. Që është shkrume, këtu unë e këmë lindë. Këtë datë, fotografia është e bume, 5 shorë. Kjo, këtë talë dhe. Kjo, asë... Në altë të shune. Kjo është slika fotografia Dilberit për gjyshi. A zemi kalit? Ka linë, dhe më thonë në Gjilan, në klinikë, ka do është më shkru. Edhe në muajnë shkurt, me datën kjo. Dita është e mërkur. Ora 8 më nxesë këmë linë. Kjo slikë? Është bo me 5-6-tin, 1984, une, babgjyshi, se une të tashë ka me më një babgjyshit, edhe gjyshja, dhe më thonën, jemi konë në Gjermani. Që kjo jam më nëpë me 5, që shurë, to. Sa mirë që i ka këtë kujtimet kështë. Po babgjyshi, ajo konë ekstrem, i kujdes shumë për familje, ekstrem. Më thonë i përkushtum, 100%. Po edhe Katarina tha që i pas ke këtu fotografi me njyra pitot e 4-es. Po, ati i pas ke këtu? Jo, të mijat. Djali tash Albioni kam krejt në telefon, bë me telefon, së përduaret më gati kërras aparati asgjo. Pse, ka ndrëbu tash? Sovjet i koj? Djali, 6. Nësha, ma ku pa rritë? Me... 7 janali ka bërë 6. Ke? Të është për 7. Në falë që kjo foto, a e ke djallin? Djallin, po. Mashallah. Fëhenderit. E di pëse u bëra kurioza? E që nga braktisë. Hmm? E që nga braktisë, thash që ishtë ta që interesantë. E ndje u mungesin, zujusha. Ja, ja, se. Nuk të e braktisë, veç në pëmë në minutë, më nëzurët. Kismet nominime, më përbles për të ashe. A e kësët për nominime kena vajnë, si ashtë e atë ciklat vetë. Besëm pja vjapë, që edhe po në zërët une prapë në laptop ku me lejtë me juve. Po na nuk në zërëme të më zëvohë, a kësë... Po kusht në zërë ty më po... Të ashe. Po ashtë të kështë kur dënë publik, o kusht do me të qikë në vidim... Nuk varet kjo gjithmonë. Kje faktori rëndësishë, o profe. Nuk më varet gjithmonë veç për publikut. Nominimet shkojnë edhe pi kandidatve. Po dhe nominimet po, amo nëse dëmë publiku të batihova nominimet e në këtë kandidatve. Ti e karakter interesant. Serozisht. Fajmderi. Jom të ta skanu mimiken sa pëthu me strategia pa strategia. Po ta thëmë të mamë ti mërë si bush. Po ta thëmë troq. Vështë të qojshë të fotografi. Pra kemi ikë, a kemi ikë?